do të prodhoj një lider të ri, apo do të jetë nga ky grupi themelues që ka qenë deri më tani identiteti i kësaj partie? Po realisht me kyrë nga themelues në kryesinë e partisë janë dy veta krejt. Themelues tjerë nuk kanë për kryesinë e partisë, nëse s'ka pas. Po. Mirë po, dikush ka arë një vit ma vonë, dikush ka arë 2 vjetë, dikush 4 vjetë. Edhe ka qenë një, do të thëja, një ekip që ka përfshi edhe profesionet ndryshme, po edhe generatat ndryshme. Edhe generatën e luftës, edhe generatën e pas luftës, edhe generatën e të burgosë me politikë. Tu që, mendoj që ka qenë një kombinimi mirë. Tani, po dijet që kjo që e thatë ju, dy liderët që kanë qenë në kryet partijës nuk janë tani në Kosovë, në është krejtësisht normali që ajo është një shumë në mesin e... Dhe ishte ndryshë si kur këta të mos jenë kryetarë, po të jenë të pak të në këtu fizikisht? Po, shiko, ideja, dëshira, po besoj e shumicës edhe qytetarëve, po edhe të njerëzve të partijës. Po mbi gjitha të familjeve ty në është që me qenë ata pranë njerëzve të vetë këtu. Unë shpresoj që procesi do t'i nxjerrë pa fajshëm, kemi shpresuar që ata do t'lirohen, të paktën për t'u mbrojtë në liri dhe për t'u hetu nga pozicioni njëjtë mbrojtjes në liri ose i arrestit shtëpijak në familje. Mirë po nuk ka ndodhë asë njëna. Hapi i mirë ka qenë që Zoti Veseli ka arë një herë e ka vizitu familjen, e ka vizitu prindin në spital. Thënë, gjukata e ka pasë parasysh një qështje që është krejtësisht humanitare dhe krejtësisht, dhe më thënë, letësuse për njërion që rrinë mrena 4 mureve. Po, do prodhoj lider të ri nga kjo konvent e radhës, apo si janë ato parashikimet? Ne kemi organizuar një kuvend. Dhe pse u vendos që konventat të mbahet para zgjedhjeve lokale? Një konvent do të quaja emergjente. Konvent emergjente, po e quaja? Unë do të quaja. Po, dhe marrin këtë tash. Po e quajnë statutare, po si të qoftë, është emergjente, dhe pse po theme emergjente, sepse unë jam deklaruar dhe për para publikisht komenduar që ne duhet të amajmë, dhe më thënë, masë që të mohen zjedhet lokale, po mbi gjitha nështë adhe nuk do duhej të ambanim, atë po të kryonim një ekip dheri sa të përfundoj procesi gjyqësor në Hagë, ose të vendosët lirimi i tyne, jo nështë a për të aranduar, se ne, unë e di që sahet themi dhe thiremi në ata, ne më shumë i randojmë ata se sa që i letojmë në planin e asaj që është qështje sigurie, qështje akuzash, qështje kundër akuzash. Ata janë detyru me dhonë dorheqje për të mos qenë pjesë e politikës, por do të ishte mirë me qenë në pjesë e familjes të pakten edhe njerëzve që mund të vizitojnë, mund të rinë me ta. Si do qoftë, ne një pjesë e madhe, do me thonë, antarëve të këshillit drejtues, por në veçanti edhe një pjesë e kryesisë, dolen me qëndrime publike që ne do të marrim shpejt konventën. Po. Dhe kryesia ka marrë vendim që të marrë konventa. Me datën 3, kemi konventën, kemi një... Sot e kemi... Por kjo konvent, si do që të jetë, do të prodhoj një kryetar të të fëqishëm. Po, sot e kemi miratuar regulorën, kryetar, kandidat për kryetar, ka na fat për të prezentu dhe për të paracit që janë kandidat. Do të 50 në shkrimi, apo sa është? Po, nështë ta dhe pa në shkrimi. Të paracitën në... Nështë ta dhe me propozimet të të tjerve.